Opozita ka vendosur të bëhet pjesë e reformës zgjedhore. Partitë të cilat braktisën mandatet e deputetëve do të marrin pjesë në tryezën e thirrur të mërkurën nga misioni Josubes, vendim i humbur pas një mbledhjeje në Selim Blu me të gjitha partitë aleate të demokratëve. Por ndërkohë që ishte marrë ky vendim, në zyrën e Lulzim Bashës shkoi edhe vetë ambasadori Josubes, Bernd Boshart, për të cilin kreu demokrat nuk i ka kursyer kritikat publike, duke theksuar se misioni ende nuk ka folur për raportin e auditit apo për dekretin e presidentit. Në përfundim të takimeve, në emër të partive opozitare, foli vetëm kryetaria e LSI-s, Monika Kryemadhi. Do të mbaj qëndrimet e saj, dhe sigurisht që tryeza ngarkoj Zotin Basha dhe disa të tjerë për të njoftuar ambasadorin e OSBE-s për qëndrimin e opozitës dhe sigurisht për të vendosur, sepse ftesa nuk ka asnjë agjendë se çfarë do të ketë nesër në atë konferencë ose workshop, siç mund ta quajmë në gjuhën e administratës ndërkombëtare. Kryemadhi foli për procesin e integrimit, duke theksuar se opozita është e angazhuar në mënyrë që në tetor Shqipëria të marrë një përgjigje pozitive sa i përket krizës politike. Ajo tha se shumë shpejt do të publikohet platforma për zgjidhjen e saj. Opozita po vazhdon punën me intensitet të plot, me gjithë grupet e punës të propozuara nga gjithë partnerët e frontit opozitar që kanë të bëjnë me grupet e punës për përgatitjen e paketës antikriz, që shumë shpejt edhe ju do të njeheni. Partitë opozitare do të paraqitet në tryez me ekspertin e Partisë Demokratike Ivi Kaso, Muarem Çakën e Lëvizje Socialiste për Integrim dhe Arjan Madhin e Partisë Republikane.